kur ftuqja seancë, realisht ne kemi menduar që ju keni arritur të siguroni numrat. Menduam që ndoshta, ashtu siç keni vepruar disa herë gjatë këtij mandati, keni kontrabanduar në një asamblesë, ose ndoshta jeni bërë përsëri bashkë me PDK-n, siç keni qenë shumë herë, herën e fundit, dy vite, deri në shkurt këtij viti. Por siç po shihet këtu, ju prap nuk e keni votat e nevojshme, e keni sjell draftin e njëjtë, mendësia e njëjtë, dhe prap kërkoni për krahje blanko për një buxhet të tillë. Si që dini, kjo është një moment vendimtar, i cili e determinon jo vetëm buxhetin për vitin e ardhshëm, do më thonë jo vetëm shifra dhe projekte, por edhe vizion për zhvillim. Është një moment kritik, në cilin natyrisht se lëvizja vetë vendosje nuk mund të mungoj, si që nuk ka munguar asë njëherë në rastet e tila. Ne kemi shprejur konstruktivitet vazhdushëm, qysh prej 7 djetorit vitit 2021, kur është konstituar këtë kuvend. Shumë prej vendimeve të rëndësishme të këti kuvendi, si për shembull plani urbanistik për Lagjën Kalabria, emërtimi i parkut memorial të zhdukurit me Dhunga Serbia, rregulloria e re e Prishtina parkingut, subvencionimi i shoqatave të aftësisë kufizuar, lirimi i policëve të Kosovës nga shërbimet në qendrat e mjekësisë familjare, e shumë vendime të tjera, të mira, të këtij kuvendi, janë marrë me propozimin ose me mbështetjen e asamblesëve të lëvizjes vetëvendosje. Kjo është dëshmi, si që thashe, konstruktiviteti tonë, po në anën tjetër është edhe një përgënjeshtrim i argumentuar ndaj deklaratave të vazhdueshme, zyrtarëve të lartë të kryeqytetit dhe zyrtarëve të lartë lidhjes demokratike, mbi gjoja blokadën e lëvizjes vetëvendosje. Ju të nderuar, jeni blokuar vetë, të vetë blokuar në labirintin që e keni ndërtuar nga dështimi i qeverisë suaj trevjeçare. Andaj, çdo akuzë në drejtim të lëvizjes vetëvendosje është e paqëndrueshme. Në takimet të cilat i përmenda më herët, kryetari Rama ka ofruar akomodimin e ndonjë projekti ose kërkese që e kemi në buxhet, në këmbim të votës ose në këmbim të mbështetjes për buxhetin. Do të thotë, interesa individuale ose partijake në vend të projekteve konkrete, nevojshme, domosdoshme, që kishin me ndihmu qytetin, që kishin me lehtësu jetën e qytetarëve të Prishtinës. Këtë ne nuk e shohim si vizion, zoti kryetar. Ky për neve është pazar. Pazar ku kërkesat e individëve të caktuar, pa ndonjë analizë të mirëfillt, pa ndonjë projekt profesional, pa ndonjë kostet për llogaritur, inkorporohen në buxhet në këmbim të votës. Heke një rrugë në atë lagje, shtoje një rrugë në lagjen tjetër, heke një investim për një fshati, kthejë një investim në një fshat tjetër, merri 200 mijë euro për këtë projekti, qitin projektin tjetër. Ky është vizioni? Ky është pazar, zoti Roma. Pazar me zhvillimin e qytetit. Ne besojmë fuqishëm. Ju lutem e gjithë edhe 2 minuta. Ne besojmë fuqishëm se nuk mund të mbështesim ndërtimin dhe zhvillimin e qytetit në një tavolinë suedeze ku kërkesat e individve bëhen pjesë e buxhetit. Si që përmenda më herët, kemi përkra dhe kemi mbështet çdo iniciativë që është në të mirën e qytetit. Për këtë buxhet, as nuk kemi pyetur, as nuk kemi konsultuar fare. Vazhdojmë të mendojmë se ky buxhet nuk i shërben Prishtinës, është buxhet zgjedhor i lidhjes demokratike të Kosovës, i krijuar nga zyrtarët e lidhjes demokratike të Kosovës, për interesat e tyre partijake dhe për ta shtyrë përpara agjendën zgjedhore. Andaj duhet reflektim i thellë dhe i sinqertë. Prandaj derisa të ndodhë një reflektim i thellë, kjo seancë për neve përfundon këtu. Faleminderit.
Ju lutem, me konstatu kurumën. Atëre për korreksi, ju e dini, ato pika cilat votohen, edhe nuk ka kurumë, mledhja gjithmonë është ndërprej. Aty ku ka diskutim, nuk do të thotë se duhet me pas shumicën, mundet më diskutu, po tashë nuk e di çfarë kuptimi ka me diskutu, nëse s'ka kurumë, nëse nuk mundet më votu. Kryetari ka fjallin, mas kryetari të ne mbylli mbledhen. Urna kryetari. Kryesues, falemderit shumë se vetëm për me kjartësu për qytetarët e kryeqytetit. Të gjitha procedurat i kemi diskutu edhe i kemi tregu edhe në seancën e kaluar, po edhe në seancat tjera para prake. Pra, përpilimi buxhetit të kryeqytetit është një proces super transparent. Kemi pasë seancat të shumëta edhe me qytetarë, ku kemi marë kërkesat e shumëta nga qytetarët edhe këtu në asamblejën e kuvendit të kryeqytetit, po edhe në përmjet metodave të ndryshme, elektronike e tjera tjera. Do më thonë, përpilimi buxhetit është një proces i gjatë edhe transparent, ku gjitha kërkesat e qytetarëve të kryeqytetit pastaj shkojnë në për drejtoritë përkatëse, dhe drejtorit përkatëse përpilojnë propozimet e tyre të cilat vinë tek unë si kryetari kryeqytetit me kabinet për t'i transformu në buxhet. Kemi diskutu që kërkesat e kryeqytetit kanë qenë vetëm në investime kapitale më shumë se 172 milion, ndërsa ne buxhetin e kemi 28 milion. Pra kemi bë një punë shumë të madhe për me u fokusu në projektet të cilat janë ashtu të filluara dhe vazhdojnë, edhe projektet tjera strategjike të cilat ndërlidhen me vizionin e kryeqytetit, pra për transformim të kryeqytetit. Edhe është punë e madhe që me ngushtu prej një kërkese 172 milionshe në 28 milion. Për këtë arsye, edhe në investimet kapitale, pra jo gjithçka në kryeqytet mundet me u zhvillu vetëm me buxhetin e kryeqytetit. Edhe si rezultat, ne kemi organizu konferencat për investitor, pra kemi pas konferencen për investitor në janar, ku i kemi prezentu të gjitha projektet madhore të kryeqytetit, që janë shumë më të mëdha se sa që mundet buxheti i kryeqytetit me ndërtu, pra me to, me financat të kryeqytetit, e të cilat mundemi me ndërtu me bashkinvestim, me sektorin privat, me partneritet publiko-privat, pra ka metodat të tjera me të cilat kryeqyteti mundet me u zhvillu mirë edhe shpejt edhe jashtë mundësive buxhetore që i kemi, pra kemi mundësi të tjera. Ato që u përmendën më herët, pra se ne kemi zbrit buxhet në shëndetësi, në sport e kulturë, bujqësi, pra nuk qëndrojnë, nuk janë të vërteta. Ato janë vetëm të transferuara në projektet madhore, pra në projektet të cilat ne i kemi bo, e kemi bo master planin për fshatin olimpik, kampusin sportiv, edhe brenda ti, pra i kemi projektet madhore të cilat po ashtu në konferencën e dy të investitorve, kemi investitor serios, 8 investitor serios, edhe nga brenda, edhe nga ndërkomtar, nga Zvicra, nga Gjermania, të cilat sot janë të gatshëm pra që së bashku me kryeqytetin, ti zhvillojmë këto projekte madhore. Pra, jetë gjithë shka mundet me u zhvillu vetëm prej buxhetit të kryeqytetit. Edhe për këtë arsye, ne kemi punu shumë, edhe kemi kriju një proces super transparent, një proces që mundëson që kryeqytetit të transformohet për brenda një periudhe të shkurtër kohore për sfidat të cilat na presin e të ardhen. Pra, edhe për këto që na duhen sot, si për shambull qështja trafikut urban, e mbeturinave, e qenë vendacak, të cilat faktikisht vetëm po e shini përmirësimin në kryeqytet, pra ka përmirësim të dukshëm, saj përket investimeve në infrastruktur, edhe në fshatra që thuet që kemi zbrit buxhetin, ne kemi qenë të fokusuar vitet më parë, pra kemi bën një investime të shumta dhe transformim të madhë në zonat e fshatrave, pra kemi bërë shumë, e po ashtu edhe po vazhdojmë edhe këtë vit. Saj përket projekteve madhore, pra e përmenda që këto bëhen me bashkinvestime.
Edhe këto buxheti i kryeqytetit në këtë vit pra nuk devijon asnjë moment prej vizionit të kryeqytetit. Përkundër, e fuqizon vizionin e kryeqytetit. Edhe diskutimet të cilat i kemi pas së bashku me partitë opozitare, mendoj që janë pozitive, janë të mira, janë demokratike. Normal që kemi pyet nëse partitë opozitare kanë ndonjë kërkesë në zona të ndryshme, dhe më kam thonë derisa projektet janë për brenda kryeqytetit, pra brenda Prishtinës, atëherë projekte të vogla, ndryshime me për një buxheti 48 milion, ndryshime deri në gjysmë milioni, ato janë një përqindje super e vogël që të na ndihmojnë neve asambleistëve këtu qeverisjes lokale që të shtyhen proceset para e mos të jemi bllokues. Pra gjithë ideja ka qenë që të zhbllokojmë dhe të shkojmë përpara, pra mos të humbim kohë, mos të politizojmë gjonat, të bëhemi së bashk faktikisht aty ku mundemi dhe të shtyhim të gjitha proceset përpara. Nuk kanë qenë ato pazare, pra siç edhe flasin, politizojnë çështjen edhe lëshojnë sallën, lëshojnë seancën. Do nuk kemi mundësi as ta tregojmë atë pozitën tonë apo çështën tonë. Kështu që është faktikisht përkundër faktit që thonë që nuk bllokojnë, po shihet qartasi që kemi bllokadë totale, tendencë të bllokimit të buxhetit, tendencë të bllokimit të projekteve të kryeqytetit. Po ju tregoj që nuk do të ndalemi. Ne vazhdojmë me punët transformuese në kryeqytet me të gjitha drejturitë këtu që po punojnë shumë çdo ditë prej mëngjesit deri mbrëmje, secili prej këtyre drejtorëve punon derisa ata kanë kohë me u qunë ora 12, me pi kafe, me nejt, edhe me arë këtu edhe me thonë që s'po bëjmë asgjë. Pa kjo është ajo që ka pëndohë në kryë qytet, asgjë tjetër. Atëherë, kolegë të nderuar, ju falenderoj për pjesëmarrje, me kaq konstatoj të mbyllun bledhen e sotme. Miro pashtu bledhen e radhës.